Si? Kur dalësh jashtë, studioje film. Si jashtë, jam me ty Flit me shokët kur të dalësh. Moj vajzë mbarë, jemi këtu bashkë. Flit me shokët e tu. Momentin që unë dal jashtë. Moshatarët e tu, se moshatarët e mi ndoshta nuk e din. Në momentin që dal jashtë, unë, që do dal jashtë, si çdo njeri këtu, po që do dal me fitore nuk diskutohet, po, po aty Kjo shpi nuk ekziston mo. Kjo është thjesht një përvojë. Bravo. Dhe po pse bërtet? Pse bërtet? Pse bërtet? Atëherë, kjo shpi për mua nuk ekziston mo. Mora thelbin e gjënë pra, tënde. Unë po të them, kurdo që thjesht të e kuptoj, ndoshta dhe merr informacion. Thjesht për çfarë është thënë në film? Kujdes fikun. Ma thuj ti pra. Si ta them unë? Po. Jo, unë nuk e di. Unë dua ta marr. Pse e përmend pra? Po çfarë e përmend? Sepse dua ta lidh me fjalën perverse që tha ai. Aha, ai sekretari jo. Që ti je... Me atë merru. Me atë merru. Dua të të kujtoj që ti bën veprime perverse këtu brenda. Ma thuj ku është ku e shef perversitetin këtu? Ku e shef perversitetin pra? Ma thuj çik, si e shef? Si e shef? Po. Po ku e shef pra, kur i thu tjetrit Gjino fikun? Ah, fiku, fiku, po pra, fiku. Unë duhet të marr mend te ti te kjo pjesë. Te kjo pjesë unë duhet të marr mend te ti. Tek unë? Po. S'ti jap mendtë e mia, se unë s'kam mend. Nëse ti merr mendtë e mia, moj vajzë e mbarë, nëse ti merr mendtë e mia, një. Ato që të them unë dy, je e humbur.